Se për shëndetje. Për shëndetje. Atëherë, dua që ta fillojmë pak me zgjedhjet e Turqisë, të cilat, siç edhe e thash pak më gjatë, kanë çuar në fakt në një balotazh. Vetëm për 1% Erdogan nuk arriti që të merrte atë 50 plus 1, që është ajo shumica që do ta kishte zgjedhur president përsëri, duke i dhënë një mandat tjetër 5 vjeçar, që është i gjatë në fakt. Po, si duket do të ketë balotazh në Turqi, pra edhe një dy javë me tensione politike, është një elektorat mjaft i polarizuar atje, kështu që do të ketë vazhdim të pritjeve, edhe pse ndoshta sondazhet kanë treguar diçka ndryshe, por sigurisht se pas dy jave gjithçka do të sqarohet. Në fakt, ajo që pritet dhe ajo që po flitet, unë e thash pak më shkurt, por do doja ta diskutojmë bashk, bëhet fjalë për Ogani, i cili ka marrë 5% të votave, dhe ky 5% që shumë i rëndësishëm, ose për të konsoliduar zgjedhjen e Erdogan në krye të Turqisë, rizgjedhjen më sakt në këtë rast, ose për të çuar në zgjedhjen për herë të parë të Kılıçdaroğlu. Nga mendon që mund të shkoj peshorja? Po, kandidati i tretë, pra nga një devizje nacionaliste, Sinan Oğan është si kingmaker, paraqitet ashtu nga rezultati i djeshëm, dhe sigurisht se të dy kandidatet që shkojnë në balotazh do t'i kërkojnë mbështetjen për balotazh pas dy jave. Mirë po, nuk është e garantuar se votuesit e ti do ta respektojnë çfarë do mbështetje apo çfarë do kërkesje për të votuar për njërin apo tjetrin kandidat. Kemi parasysh se vetë fitoria apo përqindja mjaft e lartë prej diku rreth 5% e këti kandidati të regon për një nivel të lartë nacionalizmit të elektorati, sepse edhe në të dyja kampet apo koalicionet ka parti nacionaliste, është një parti nacionaliste MHP që është në aliancën e udhëhequr nga Erdogan, dhe gjithashtu një parti tjetër nacionaliste në aliancën e udhëhequr nga Kılıçdaroğlu, kështu që kemi të bëjmë me një paraqitje mjaft fort të nacionalizmit, dhe sigurisht se votuesit e kandidatit të tretë, Sinan Oğan, kur votojnë në balotazh, do të votojnë në bazë të konsideratave nacionaliste. E kuptoj. Nga ju që po më thua dhe po e shpjegon, pra çfarë natyre ka elektorati Sinan Oğan? Mendon që shkon më shumë nga Erdogan apo nga Kılıçdaroğlu? Nga shkon si natyre elektorati? Pra pavarësisht nga udhëzimet që do t'jep të Sinan Oğan, nga do të shkonin më shumë? Po, me qenë se një parti nacionaliste veçm për një kohë mjaft të gjatë për disa vite është në aliancë me partinë e presidentit Erdogan, atëherë mund të thuhet ndoshta se elektorati i Sinan Oğan ndoshta anon më shumë nga laicizmi apo nga ndoshta nga qendra, dhe mund të thuhet se një pjesë ndoshta më e madhe mund të ketë simpati më shumë për Kılıçdaroğlu. Mirë po, asgjë nuk është e garantuar aty, dhe një pjesë ndoshta mund të mos votoj fare apo mund të tërhiqet me deklarata nacionaliste për të cilat shpesher njihet edhe vetë Erdogan. E kuptoj. Edhe një pyetje në lidhje me Turqinë, se
Ne kemi ndjekur me shumë kujdes mënyrën si po zhvilloheshin zgjedhjet, cilat ishin aleancat. Dhe në fakt ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte fakti se Partia Kryesore Kurde ishte pozicionuar me opozitën. Dhe në fakt ajo parti me elektoratin e saj përbën diku rreth 1/5 e votuesve të Turqisë. Janë shumë vota. Mendojnë që kurdët do të vazhdojnë të luajnë një rol shumë të rëndësishëm edhe në balotazh? Po, mendoj se ka qenë një strategji apo një taktik e partisë kurde që të mos ketë kandidat për president, dhe kjo mund të thotë se votat e tyre i kanë shkuar kandidatit të opozitës, dhe gjithashtu edhe në balotazh mund të llogaritet që votat e partisë kurde dhe aliancës të cilës i takon ajo, që mund quhet ndoshta bloku i tretë në parlament, ato vota kryesisht do të shkojnë kandidatit të opozitës, mirë po shumica nga ato vota janë edhe, dhe më thonë, vota që i ka marra i kandidat edhe në raundin e parë, kështu që nuk mund të thuhet se do të ketë vota shtesë me siguri, por sigurisht se mund të llogarit në ato vota që i ka marrë në raundin e parë. E qartë, e qartë. Sep, do të doja të kalonin pak në fqinjin ton jugor, në Greqi, që të dielën banë zgjedhjet parlamentare. Është, në fakt, edhe në atë spektrin e gjerë të politikës greke është shumë interesante se si janë pozicionuar palët. Pra kemi Nea Demokratia të Mitsotakis, është kryeministri vendit i cili është përballë, kryesisht përballë Syrizës, një parti e majtë me Aleksis Tsipras, e cila në fakt e humbi pushtetin për shkak të Nea Demokratia. Kjo ishte prap, ishte përsëri gara. Sondazhet atje në fakt e nxjerrin në avantazh Mitsotakis me partinë e tij. Por, duke pasur parasysh se çfarë ka ndodhur ndërkohë, veçanërisht një aksident i tmerrshëm ku humbën jetën shumë student, pritet që gara të jetë goxha afër, domethënë kok më kok midis le të themi kryeministrit Mitsotakis dhe Aleksis Tsipras. Bëhet fjalë pasaj për një parti të tretë e cila konsiderohet që mund të jetë kingmaker, është Pasok Kinal. Mendon që jemi pak a shumë në një situatë të ngjashme me Turqinë ku kemi dy parti kryesore dhe kemi pasaj një parti të tretë, e cila votat e së cilës në fakt apo mbështetësit e së cilës do të vendosin ose për të bërë një qeveri të re në Greqi, ose për të shkuar përsëri në balotazh dhe do të kishim një verë me dy balotazhe edhe në Turqi edhe në Greqi. Po, Greqia njihet për koalicione dhe ka shumë gjasa që të ketë koalicion pas qëdor. Gjithashtu, sistemi politik është i tillë që fituesit, partisë fituese, i jep më shumë deputet, dhe më thonë edhe më shumë se sa përqindja e votave do të parashikonte, në mënyrë që pikërisht pra që të ketë një stabilitet më të madhë, që të mos ketë nevoj për negociata të gjata për koalicione, mirë po nëse prap nuk mjafton ajo që të një parti apo një koalicion parazgjedhor të formojë qeverinë, sigurisht se mund të priten koalicione pasgjedhore, diçka që nuk është e re për Greqinë dhe nuk do të ishte befasuese, kështu që ndoshta mund të ketë edhe aty një periudhë pasigurie politike deri sa të sqarohet rezultati dhe pastaj të sqarohet se nëse me të vërtit partia e tretë është kingmaker, atëherë se ka cila anë do të shkojë dhe sa do të zgjasin negociatat për formimin e qeverisë. Edhe aty pra mund të ketë një periudhë ta quajmë ashtu të jo stabilitetit politik. E kuptoj. Në fakt, partia e tretë kreu i saj i ka, si më thoni, i ka vënë ballë për ballë të dy krerët e dy partive kryesore. Qoftë Mitsotakis, qoftë kreun e Syrizës Aleksis Tsipras. Në fakt, tamam, ai ka quajtur politikani me kravat dhe politikani pa kravat, duke aluduar që ky është i vetmi ndryshim që kanë ata të dy.
Në kështu rastesh, cili prej të dyve të duket ai në cilin paso Kinali për shumull do të anonte më shumë, duke qenë se vërtet pritet që ai dhe partitë të vogla në Greqi të jenë vërtet të luajnë rolin e kingmakerit? Po, aty më varet edhe prej afinitetit ideologjik, dhe më thonë nëse më shumë ka afinitet të majtë si që do të duhet të ishte ndoshta në këtë rast, atër ka ndoshta më shumë gjasa që të ketë koalicion me Sirizën. Mirë po, ndërko aty vinë shprej edhe çështje tjera, si që është për shembull lufta në Ukrainë dhe rreshtimi në raport me Rusinë, në raport me luftën dhe nëse ka për shembull ndoshta simpati më shumë pro-ruse, edhe ajo mund të vinë shprehje në vendimarrje se ka të anohet. Pra ka disa faktor, mendoj se kryesorja është afiniteti ideologjik. E kuptoj. Të kthehemi pak tek ajo të cilën, për cilën flasim më shpesh dhe e mbulojmë më shpesh për shkak sepse është fqinje veriori i Kosovës dhe është një vend i rëndësishëm në Ballkan. Bëhet fjalë për Serbinë. Është tashmë jemi në pritje të shojmë se çdo të ndodh më 26 maj nëse Vučić do të deklarojë dorëheqjen e qeverisë dhe të vetën sigurisht dhe dërgimin e vendit në zgjedhje të parakoshme. Mendon që po shkohet në këtë pikë, duke pasur parasysh në veçanti protestat e opozitës dhe kërkesat e tyre shumë specifike, dy raste tragjike që ndodhën në Serbi dhe në fakt edhe nxorën qytetarët në rrugë për irtës së vërtetës, a do të shohim një mungesë stabiliteti edhe në Serbi në një rast të tillë apo Vučić shkon në zgjedhje, do të shkonte në zgjedhje duke qenë i sigurt në fakt që asgjë nuk ndryshon për të apo për SNS-n, partinë e tij? Po, edhe nëse shkohet në zgjedhje, nuk do të kishte ndonjë ndryshim, do më thënës, prezidenti Vučić dhe partia e tij SNS ka një dominim mjaft fort të skenës politike në Serbi dhe nuk parashihet ndonjë ndryshim. Konsideratat për ta marrë vendimin për të shkuar në zgjedhje kryesisht mund të kenë të bëjnë me dialogun me Kosovën dhe çështjen e njohjes de facto të Kosovës, pra implementimin e marrëveshjes së arritur në Bruxelles dhe Ohër. Pra nëse do të mirej ai vendim, do të mirej për ta zvarritur implementimin e kësaj marrëveshje që është në përputhje me atë me sjelljen e Serbisë pra në të kaluarën, ku ka pasur një qasje zvarrice ndaj dialogut me Kosovën, dhe nëse nuk ka presion të fort nga shtetet perëndimore për të mos shkuar në zgjedhje, pra për ta evituar zvarritjen, atëherë besoj se ai do ta zgjedhë këtë, pra që ta shpall një datë për mbajtjen e zgjedhjeve, që do t'i mundësonte pra të rinovonte pushtetin ndoshta në dialogun me Kosovën siç ka bërë deri tash. E qartë. Sot në Bruxelles në fakti në momentin që ne po flasim vazhdojnë bisedimet apo negociatat midis Kosovës dhe Serbisë. Kemi Besnik Bislimin nga pala e Kosovës dhe Petar Petković nga pala serbe pa dy krye negociatorët e të dy vendeve me krerët e Bashkimit Evropian. Sigurisht që tema qendrore mbetet asociacioni, kemi dy qëndrime diametralisht të kundërta të Prishtinës dhe të Beogradit, nuk duket që ka diçka në mes, pak të një tani. Unë do doja që të shikoni një material që shpjegon se cili është modeli që mbështet Kosova, po themi qeveria e Kosovës dhe kryeministri Kurti bëhet fjalë për modelin kroat dhe ta diskutojmë pak bashkë. Të lutem qëndroni në linjë. Këshilli i përbashkët i komunave serbe, që përfaqëson serbët që jetojnë në lindje të Kroacisë, është modeli i propozuar nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, mbi të cilin do të bazohej asociacioni i komunave me shumicë serbe në Kosovë. Për propozimin tonë,
nuk kemi përgjigje nga ndërmjetësit, ndërkaq që nga pala serbe nuk mund të kemi përgjigje, sepse ata nuk dëshironin as ta lexonin atë. Modeli kroat, i cili është krijuar pas përfundimit të konflikteve në Slavonin Lindore në Kroaci, është futur në marrëveshjen e Erdutit me dokumentin me të cilin është konfirmuar riintegrimi paqësor i rajoneve që kontrolloheshin nga serbët dhe që u vun nën autoritetin e Zagrebit pas operacionit Oluja apo Stuhia. Ai ka të bëjë me ruajtjen e interesave të komunitetit serb në dy qarqe kroate, Osijek Baranja dhe Vukovar Srem, dhe përfshin përfaqësues të nëntë komunave: Vukovar, Beli Manastir, Borovo, Erdut, Jagodnjak, Markušica, Negoslavci, Sodolovci dhe Tërpinja. I ashtu quajturi modeli kroat është një mekanizëm politik këshillues dhe koordinues, i zgjedhur në mënyrë demokratike që ka kompetenca vetë menaxhuese, lidhur me çështjet të drejtave civile dhe kombëtare të serbëve dhe çështjet e identitetit, kulturës, pjesëmarrjes dhe integrimit të tyre në shoqërinë kroate. Iskreno se nadam da je na ovaj način otvorena nova dimenzija saradnje koja će vrlo brzo dati konkretne rezultate, a možda je i ova moja današnja poseta i boravak u Zagrebu upravo konkretan rezultat ovoga. Këshilli i përbashkët i komunave serbe mund të jetë një shoqate qytetarve, që si pas ligjit kroat mund të formohet bazuar në dokumenta ndërkombëtare, si marrëveshja e Erdutit dhe vendimet e qeverisë kroate, por nuk përbën një njësi territoriale. Ky këshill është themeluar mbi bazën e traditës së vetë qeverisjes së serbëve në Kroaci, që në shekujt e 18 dhe 19. Asambleja themeluese e këshillit të përbashkët është mbajtur në vitin 1997 në Zagreb. Akti kushtetues për të drejtat e pakicave kombëtare në Kroaci u miratua në vitin 2002. Antarët zgjidhen me votim të fshehtë në zgjedhjet e organizuara nga shteti kroat në të gjitha njësitë e veçqeverisjes lokale. Në nivel komunal, këshilli i serbëve zgjidhet nëse aty jetojnë së paku 200 antarë të komunitetit serb. Jam me Seb Bytyçin, është profesor në London School of Economics. E pam një përmbledhje në fakt asaj çka përfaqëson modeli kroat, i cili është ai pikërisht që mbështetet nga kryeministri i Kosovës Kurti. Ndërkohë që modeli që është prezantuar në Bruksel nga ekipi menaxhues është i përbërë nga serbi gjithi, është ai që është hedhur poshtë nga Kosova, por është mbështetur nga Serbia. Ndërkohë nuk shohim diçka në mes. Do doja një përgjigje koncize nga ty. A do të ketë mundësi, pra do të shohim një variant të ri, diçka në mes, një të mesme të art nga evropianët, nga negociatorët evropian, apo po shkohet drejt bllokimit të dialogut Kosovë-Serbi? Po, në fakt, ende po diskutohet për implementimin e marveshjes dhe ende nuk ka filluar mirëfili diskutimi për përmbajtjen e statutit të asociacionit. Dihet se në marveshje asë që flitet për asociacion, po flitet për vetë menaxhim dhe vetë menaxhim si pas të gjitha marveshjeve të mëhershme. Dhe Kosova do të propozoj një asociacion që i ngjason asociacionit ekzistues të komunat Kosovës, gjë që thuhet edhe në marrëveshjen e vitit 2013, dhe i cili ka kompetencat limituara. Sigurisht se ajo që është propozuar nga ekipi menaxhues është e papranueshme, sepse i nuk e respekton ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë e Kosovës. Prandaj së shpejti do të hyjmë në një fazë të re të negociatave ku konkretisht do të diskutohet për natyrën e asociacionit dhe mënyrën e implementimit të pikës 7 që flet për vetë menaxhim,
Dhe në atë fazë pra do të rrihen të gjitha temat, të gjitha çështjet dhe do të gjendet një kompromis. Sigurisht se nuk mund të ketë një asociacion që nuk është në përputhje me Kushtetutën e Kosovës dhe me vendimin e gjykatës kushtetuese që e ka trajtuar një marrëveshje të vitit 2015. Në qartë, në qartë. Dhe natyrisht edhe me ligjet e Kosovës dhe një gjë e tillë është theksuar edhe nga shtetet perëndimore, nga ndërmjetësuesit në këtë rast. Po, evropian dhe ndërkombëtar, edhe amerikan, patjetër. Po, po, po. Sebi Tyçi, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Faleminderit, ditën e mirë. Miqtë e mi, isha me Sebi Tyçi nga London School of Economics.